Vladë motër të begatoft i madhi Zot, ekstrakti i këti besimit madhë që quhet Islam, ekstrakti i kësaj feje të pasër dhe të bukur që quhet Islam, është besimi i thellë ke Zoti i mbushur se s'ka vlerë pa veprat mira. Nuk është qëllimi i gjithë secilit për nesh për të qenë personazhi apo i famshëm i vitit. Qëllimi rajm, nëse ke kuptuar pak nga dituria hyjnore, është qëllimi a ke qenë njeriu më i mirë i vitit apo jo. Se jo të gjithë kanë mundësi që të shfaqen media apo të njohin njerëzia, po ti në shpirtin tënd a ke qenë njeriu më i mirë në familje? A ke qenë njeriu më i mirë në shoqëri? A ke qenë mbi të gjitha njeriu më i mirë me veten tënde, si ke bërë dëm, po i ke bërë dobi? Ky është ai që kërkohet, jo më i famshëm se s'ka vlerë, se i famshëm i pafamshëm, me pushtet, pa pushtet, i bukur apo jo i bukur, në varr do shkosh. Është mbarume. Sa janë ngënjyer përpara nesh duke i ngjajt vetja të famshëm apo me pushtet, kanë pas katër njerëz gjithë botën, kanë pas gjithë botën në sundim. Gjithë historiku botror katër ka e ka gjithë botën ja ka dhënë Zoti në sundim. Sot asështrat e dyre nuk i gjenë ma. Kurse ekstrakti që ngel nga Ademi deri në Kiamet, nga Nuh a.s. deri ke Muhammed Mustafaja, është besimi i ndërtuar me sinqeritet, i ndërtuar në veprat mira, i ndërtuar në ndërtimin tënë si qenje njerëzore, që nga mëngjesi deri në darkët nuk mund ta humësh atë ditë pa bërë mirë. Ky është njeriu që kërkohet. Prandaj kur vdes, pendohesh për këtë dhe thumë, kthe Zot, hyn qëllim, se pas kam qenë jashtë qëllimit në cilin kërkohet. Prandaj vizioni i madh Islam, bukuria e madhe e mendimit Islam që rrjedh nga mjalti i Kuranit famlar, nga shpjegimet perfekte të bukura të ëmbla profetike, nga perlat e thënieve të Muhamedit Mustafas, na jep neve konceptin të jetojmë shumë bukur në këtë botë, po duke qenë në botën tjetër ne jemi prezent dhe këtu. Si arrihet kjo? Harrihet duke bërë lëmosh dhe sadaka që rrjedh për njerëzin edhe kur ti ke ikë në botën tjetër. Kjo arrihet duke lënë dituri shkencë që i shërben njerëzimit dhe mbasi ti ke shkuar tek i madhi Zot. Dhe kjo bëhet duke lënë pasardhës të mirë, të cilët janë ndërgjegjshëm për atë që bëri prindi. E lidhur me këtë për ta mbyllë, çfarë i shërben, se ne jemi akoma në këtë botë. Shumë shpejt do jemi atje, do mendojnë tjerë ndoshta për ne. Por aktualisht jemi këtu akoma. Edhe sa të ka dash i madhi Zot, i qofshim atij fal. Edhe pak, si çdo ikin ditët, 2019-ën kur e kemi pasmendu para 15 vjetësh, do të ishin zvjet kur, ja ku është. Kështu do vi 2029-ta, kështu do vi 2049-ta dhe mbaroi pra cikli njerëzor. E rëndësishme është ti jesh brenda qëllimit të mirësisë, alladhi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ju krijoi jetën dhe vdekjen për t'ju parë kush është më vepër mirë. S'ka rëndësi vdiqje 20, 30, 40, 50, shkove 2019, shkove 2019, kjo nuk ka vlerë. Ti duhet të jesh brenda qëllimit, ty po të shikoni madhi Zot e krijoi jetën dhe vdekjen për t'ju parë kush është më vepër mirë. Po që je brenda kësaj, mos e vrit mendjen sa jeton. Po i pe shpirtin qet, nëse mundohesh, jo se do jesh engjël. Po më qëfë se mundohesh, për jësë të përshë asë i gabim, po më qëfë se mundohesh për të borë më i mirë. Kjo është qëllimi që do një madhi Zot me ty.